Në shkollën e re të ciklit 9 vjeçar të zonës së Ishkënetës, vazhdojnë regjistrimet për klasat e para të fillores. Në këtë shkollë, regjistrimet kanë filluar me 2 ditë vonesë, për arsye se është caktuar si qendër i provimesh dhe provimesh të lirimit. Sipas informacionit të drejtorit Shkëlqim Çeçi, deri më sot janë regjistruar rreth 68 fëmijë të klasave të para, nga 89 që është numri i pritshëm sipas regjistrimeve paraprake të qershorit. Duke qenë se numri banorëve të kësaj zone është numër popullsie aktive që vjen në rritje, pritet që të regjistruarit të jenë më shumë, duke tejkaluar numrin 91, numër ky që sipas udhëzimit numër 44 të qeverisë krijon automatikisht kërkesën për të hapur 4 klasa. Çeçi thotë se janë paraprgatitur për të hapur 4 klasa, ndërsa në të gjithë shkollën do të ketë këtë vit 33 klasa me rreth 999 nxënës. Sipas regjistrimit paraprak që kemi bërë për klasat e para, që përfunduan në muajin qershor, ne duhet të regjistrojmë 89 nxënës klasat e para. Aktualisht, deri tani, ne kemi të regjistruar 68 nxënës në klasën e parë. Fakti, desha të përmend një diçka, që në këtë shkollë regjistrimi ka filluar 2 ditë më vonesë, për arsye se shkolla ka qenë në qendër provimi të lirimit dhe e provimeve të maturës shtetërore. Por unë garantoj vetëm një gjë, që jo vetëm 89, që numri 89 do të realizohet, por këtu do të ketë mbi 91 dhe si pas udhëzimit 44 të Ministrisë së Arsimit, këtu nuk do të hapen 3 klasa, por do hapen 4 klasa mësimore. Ne si drejtori kemi marrë të gjitha masat për kushte komode të mjediseve shkollore, në të njëjtën kohë edhe në bashkëpunim me drejtorinë arsimore, nuk kemi probleme as edhe me kuadrin mësimor për këtë klasë. Shkolla është në fazën e fundit para përgatitore të fillim vitit, ndërsa jo që bie në sy është në një zonë, ku duke përfshirë dhe shkollën e mesme, mësojnë rreth 1400 fëmijë, në infrastrukturën rrugore janë planifikuar punimit me vonesë. Nga pami që po paraqesim, tregohet se punimit po vazhdojnë, por mbarimi përfundimtar i rrugës deri në fazën e asfaltimit do të jetë pas disa muajve, duke u krijuar probleme nxënësve të shkollës për vijushmërinë normale të saj.